Si a Flori Mumaje si dhe Fifit që nga viti 2019 duke se ka përfunduar. Në atë kohë vure, sa ta nuk kanë më njëri tjetëri në listën e meqve në rrjetin social Instagram. Por së fundmi, Fifi tregoj se ka gati një vit që nuk kanë folur. Për anën artistike ka qenë një mentor shumë i mirë, nuk mund t'a lëkur anash pa e përmendur atë njeri. Më vjen shumë keq që nuk po sjell më këngë, sepse është duke i munguar jashtëzakonisht shumë industrisë së muzikës. Unë vetëm di që nëse ai njeri rikthehet përsëri në skenë, ne të tjerët duhet të ulemi në gjunjë dhe të qajmë, sepse i ka këngët fantastike. Plus, kam një vit që nuk kam folur me të dhe nuk i di pse nuk kam folur, po e them për herë të parë. Kam një vit që i shkruaj dhe nuk më ka kthyer përgjigje. Më vjen shumë keq që ai nuk përmendet aq shumë sa e meriton të përmendet, është shprehur ajo. Por në një intervistë tjetër në Shqipëri, këngëtarja theksoi se ka eksagjeruar paksa, sepse me Florin kanë 6-7 muaj që nuk flasin. Unë e kam eksagjeruar pak se nuk kam një vit që nuk kam folur me ta, por kam 6-7 muaj. E kam lënë të qetë, po pres të më shkruaj vetë, se e di që do të më shkruaj vetë kur të jetë momenti. Deri më tani, Flori Mumaje nuk ka bërë ndonjë reagim lidhur me deklaratat e Fifit.